Për kundur dëmëve kolosale që shkaktua në reshqit e burës e 16 prilit në rjetin energjitik të rethit, qezë shpërndarje kam bëllur defektet në një harë kohor të shkurëtër. Kreu i qezë në rethin e pukës në duhe një bërë të ditur sot për puka televizion, se nga një situatë ku rreth 70% e rethit vuan të mungesën e energjisë elektrike si pasoj e dëmëve të shkaktuara, Në natën e pashkëve pa energji elektrike ishin vetëm dy kabina, në i balë dhe fjers, dërsa në të gjithë pjeset e tjera të rethit të pukës u bëj mundur furnizimi normal me energji elektrike. Si pas Nikolit, ishte mbështetja me njëhërshme me bazë materiale drejtorisë rajonale, si dhe angazhimi maksimali të gjithë punonjësve të cilët punuan me sistem 16 orësh për disa ditë me radhë, që farë bërit të mundur dhe rikthimin e normalitetit në furnizimin me energji elektrike. Nikoli duke shpresuar të ekmir kuptimi banurve të cilët u përbalon me mungesën e energjisë në disa raste dhe për më shumë se 72 orë. Falenderoj puno njësit e qes shpërndarje që sfiduan të gjithë vështërsit duke punuar në kushtet të jetë të vështira, e shpesh dhe pamjetet në dimu se duke arritur kushturik thimin e energjisë elektrike. Si pasoj e reshqjeve të dëborës, rjeti energjitik i rrethit të pukës pësoj dëmtimet më të rënda të 20 viteve të fundit, ku dëmtuan 550 shtyllat të tensionit të ullët dhe ati të mesëm, 250 prej të cila dhe u rëzuan plotësisht, duke shkaktuar kështu këputjene për cjellësve, dëmtimin e traversave dhe izolatorve.